Në këtë film të dashur fëmijë, do t'ju tregojmë historinë e një shqiponje, të sokolit dhe të rudinës. Miqësia midis fëmijëve dhe shqiponjës lini në një natë dimri kur gjermanët e plagosën shqiponjën. Për shumë ditë me radhë, fëmijët u kujdesën për shqiponjën. Të lumë të rudin, sa do të gëzojnë partizanët kur të shohin këtë flamur? Ti, Bubi, duhet kujdesesh për baktin, sa të kthejmë unë. Sokoli i vendosur nuk e dorëzon flamurin. Të thras njërë shqiponjën, mendoj ai, po nuk erdhi do t'hidhem nga shkemi duke thirur roft Shqipëria e lirë.
Protokollet dhe Shqiponia shkojnë fitim tartë tek partizanët. Në Alpet Shqiptare jetojnë edhe sot e kësaj dite Sokoli, Rodina dhe Shqiponia e pamposhtur e maleve.